me udhëheqjen politike të LSI-s, që është dhe aleati kryesor i PD-s të koalicion, u ra plotësisht dakord që të bëhen çdo përpjekje në mënyrë që presidenti i Republikës të zgjidhet me konsensusin më të gjerë të mundshëm. U ra dakord që të vazhdojnë takime intensive të vazhdueshme për të bërë sa më shpejt jetë mundur vendin me kryetarin e shtetit të merituar. Do ketë kandidat në votimin e parë? Në do bëhet gjithçka. Ja u them këtë domethënë. Ja u them me qartësinë më të madhe se vullneti i kësaj majorance dhe unë do vazhdoj konsultimet, do të jetë që në raundin e parë të ketë kandidat serioz, dinjitoz, kandidat i cili mund të nderoj vendin në detyren e ti. Zoti Berisha, mund të bëjë një kandidat? Ju lutem, një minutë, po të shtasëm pak, kas pak të sillen në fol. Po. Ura dakord, thash, tani po bëj turin, më vonë do të takoj dy alat të mi të tjerë, dhe pastaj do zhvillohen takimet me Partinë Socialiste dhe me Partinë e të Drejtave të Njeriut. Në takimet në nivelin e Partisë Socialiste, si që kam theksue, do t'jenë në parlament dhe eftoj Zotin Rama të tregoj besim të bashkëpunëtorët e ti, të mandatoj dhaju dy bashkëpunëtorë në këtë drejtim. Unë kam mandatuar dhe ngarkuar Zotin Patosi dhe Zotin Edmond Spaho për kontaktet vazhdueshme me Partinë Socialiste. Zoti Dule do të edhe me Partinë e Drejtave të Njeriut do të bëjmë takimin, kështu që pra, çfarë synojmë ne? Synojmë një proces civil të qytetruar, të përgjegjshëm, kushtetues. Zoti Berisha, mund të shkojë majoranca me një kandidat jashtë kryesisë së PD-s? Tani, për pyetjet e tjera, shkoni te Çani. Nuk kemi biseduar për emra konkret, kemi biseduar për rëndësinë e procesit, që ai të jetë sa më gjithëpërfshirës, dhe vetëm kaq, por të jetë edhe sa më sinqert dhe rezultativ. Dhe në këtë drejtim, mendoj se vullneti i duhur për ta kristalizuar dhe përmbyllur këtë proces, natyrisht, që mund të sjellë një dhe disa emra të pranueshëm më gjerë se sa majoranca aktuale në parlament. Që mund të gjendet dhe brenda Partisë Demokratike, a ka emra brenda Partisë Demokratike? Për ne nuk është e rëndësishme të paragjykojmë se nga nuk duhet të vinë emrat. Për ne është e rëndësishme të jetë i sinqertë vullneti për të patur një president të mbështetur nga i majorancë më gjerë se sa majoranca qeveritare. E gjithë të vullnetë në të kërëtari Partisë Demokratike? Sa ka nisu këj proces, ne nuk dëshirojmë të paragjykojmë, ne i forës pozitive. Faleminderit.